Ndërsa moshatarët e tyre po bëjnë përgatitjet e fundit për të filluar vitin shkollor, Zekia 8 vjeçe bashkë me vëllain e saj 7 vjeçarin Halilin po numrojnë orët kur ndaj tyre duhet të kryhet ndërhyrje kirurgjikale. Që të dy janë të prekur nga sëmundja e ekinokokozës ose e ndryshe e njohur si qimja e qenit. Operacionin e parë Halili e ka kryer në muajin maj, por sëmundja i është përsëritur sërish dhe tani ka prekur mushkërinë e bardhë, që kërkon edhe një tjetër ndërhyrje kirurgjikale. Zekia operohet për herë të parë. Ajo thotë se mbetet me shpresë se operacioni do të përfundojë me sukses dhe për kohë të shkurtër do t'ju bashkangjitet shokëve dhe shoqeve në shkollë. 10 ditë kam qenë në spital. Sot kam marrë të shtëpia. Me shku prap. Kam bërë operacion. Në shalë më kalon këtë mirë. Kur të theja, dhe të shkën shku me shuqe. Gjendja në të cilën jetojnë pesantarët e familjes Jusufi është shumë e rëndë. Ata jetojnë në një shtëpi të vjetër dhe pa kushte të përshtatshme për jetë, ndërsa ekzistencën e presin nga puna private që bën kryefamiliari Elham Jusufi. Ky i fundit e thotë se momentalisht e ka shumë të vështirë, për shkak se obligimet ndaj fëmijëve të sëmurë nuk e lejojnë të shkojë dhe të kërkojë punë. Andaj ai apelon për ndihmë për të tejkaluar shpenzimet e operacioneve ndaj dy fëmijëve. Duhet gjallin me operacion. Duhet edhe që i kënë diherë, di operacion i ka. Financiarisht jam shumë i dopt. Jo për që s'kam me hungër e s'kam me pi. Elhamdurillah, diri sot mirë. Shqyqer për zaotit, për që kjo smundje më ka shkatru. Smujt i dalë në gjosh probleme, djetë me i smund. Edhe tre operacione duhet të bëhonë. Spitali duhet të paguj 1500 dinar në ota që i rrë shoqja me thmejt ati në spital. Po vine pare pa gujta, pata, që të shka pata, që pata mënësi, këtë në regull. Që të shë, nuk kam. Qovë se ka mënësi dikush, kush do që tjetë, që ka të këtë mënësi me mdimu, jam faleminderu shumë që do kujtë. Kush ka mënësi. Ndërko, në Nasadia rëfen me lotë në sy dhimbjet që po përjetojnë dy fëmijët e saj. Gajlja dhe gajlja maj madhë, bile. Ku ta bëjmë në që thmija ka një bom e përraci, o ka bën herë për zditi, qetra, prap, qika. Shumë kesh, për shka me bën, shka të vërë për Allah e s'ki shka bën. Thmija në këtë ndrysh janë bën, si kur janë kanë nuk janë, janë bën si me trauma, të të për mjekve, të të për infuzijave, për operacioneve, kur del ma keqë ma keqë, s'ki shka me bën. Po, të ditë sot dhëtë mi qimë në spital, mi bën përraci qikën, prap gjallin, apet qikën për zditi, po, gati janë, po. Kështu për mërzitën s'për rrinë, jë shkojnë, a jë nuk shkojnë, a jë tutme. Familia pesantarësh e Jusufi jeton në lagjën Vizbek të Shkupit. Derisa ekipi Al-Sat më u larguan nga kjo shtëpi, Halili dhe Zekia që ndronin të ullër pranë oborit të shtëpis, duke e pritur momentin për të kthyer në spital. Buzëqeshjet e tyre tregonin shpresë se i gjithë ky makth do të mbaroj shumë shpejtë.